E si, e një atërë së dësha me provu bashkë me ju sa produkte të reja di Essence. Kjo është një fondotin të ri si ka dal tani, thotë si manë 16 orë, është waterproof. Dhe me thanë reziston edhe kundër ujtit, edhe no transfer, si nuk transferohet kë robat ose kushta prek ftyrën. Ne do të aprovojmë, edhe gjatë ditës ju thamë a ja vlen, a nuk ja vlen. Let's begin! Atëherë unë aplikova, po më duket shumë e errët për mua në këtë moment. Çfarë më thanë? My first impression është wow. Do më thanë për momentin është shumë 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 e bukur, o full coverage pse mi ka mbuluar të ke diskurmije. Edhe produkti i dytë është kjo primer për çerpi. Ta aplikojmë. Që nga ngjyrë bardhë. Duket si mi ka zjarr. Kjo është rezultati edhe për sa lek bon, duhet me e pas. Atëre është ora 5, kjo rezultati në fund fare, për sa lek bon, ja vlen. Nuk më ka leviz, është aty ku e kam vu qysh së mëgjes, edhe nuk më shenon rrethin e syve as ke goja, pse kam disa fondotinta që levizin edhe nuk rrin aty, nuk ka nevoj për puder sipër. Edhe një gjë të funit, akoma jam mbuluar të këtë diskurmije si kam në ftyrë. Do me thanë se shkoni, qeni tu prit me ble.